Mendon si e i varfër. Mendon si e i lirë. Jeta artistike po fillon të lulëzojë në Lezhë fal përkushtimit të një grupi aktorësh të rinj duke interpretuar vepra me famë botërore. Vepra të mjerët e Viktor Hygos u shfaq mbrëmjen e së shtunës në skenën e amfiteatrit të këtij qyteti nën interpretimin e 10 aktorëve të rinj. Ishte një vepër vërtet e vështirë për të bërë, por mendoj se ja doli me sukses. Emocionet bëjnë vetëm, për mua është hera e parë që aktroj në një skenë të tillë. Do doje që të kishte më shumë artë të tillë? Po, sigurisht. Memoriali i Skënderbeut u shndrua në një skenë të magjishme teatrale, ku aktorët thanë se kjo vepër Hygos do të jap një mesazh të fortë për politikanët shqiptar. Është diçka që ndihmon qytetin ton për një krijim artistik, pse jo? Të mirët është populli. Populli shqiptar është gjithmonë i mirë gjatë gjithë kohës, në këto 30 vite demokraci. Edhe këtë Viktor Hygoi kur e ka shkruar para kaq shumë viteve, edhe është aq aktuale në ditën e sotme, sigurisht që kur kujton edhe ngjarjet e fundit që ndodhin në vallin ton, sigurisht që ndjehesh edhe më i mirë. Regjisori i kësaj shfaqje, Gilberto Gega, shpreh se interpretimi i trupës e arriti qëllimin dhe se çdo përshtypje ishte në nivelet e duhura. Të mjerët e Viktor Hygoit, një dramaturgji fantastike, një teknikë shkrimi e jashtëzakonshme e cilat nxjerr në pah gjithë botën shpirtërore që njerëzit kanë. Kjo është arsyeja pse unë për disa të herë vi në teatrin e Lezhës me vepra franceze, sepse janë veprat franceze të tilla të cilat sjellin botën shpirtërore në pah. Shfaqja teatrale e konceptuar në një mënyrë të veçantë në skenën e improvisuar ishte kaq pranë publikut, gati-gati në ndërveprim me ta, çka solli emocion dhe duartrokitje të shumta.